Ushtria dhe banorët në Kiev kanë marrë masat mëdha rezistence për të penguar pushtimin rus. Ata janë të bindur se do të mbrojnë krye qytetin Ukrajinës kundër ushtrisë Putinit. Ukrajinasit po bëjnë përgatitje që nga vendosja e barikadave në rrugë e deri tek molotovët dhe çdo mjet tjetër që mund të jetë i dobishëm për ta penguar hyrjen e ushtrisë ruse në qytet. Edhe pse një kolonë stërmadhe njësive ruse gjendet në afërsi, duket se kjo vetëm sa ka shtuar masat e rezistencës ukrajinase. Nga perspektiva ushtarake, çdo gjë duket të jetë e gatshme në Kiev, pasi edhe forcat e mbrojtjes territoriale apo vullnetarët që konsiderohen si linja e dytë e mbrojtjes, po pajisen me mjetet e nevojshme. Jemi duke pajisur pos bloqet tona, duke përgaditur grupet tona të reagimit të shpejt dhe besojmë se çdo gjë do të jetë mirë. Deri më tani, rusët kishin bërë disa përpjekje të shpejta për të futur në Kiev, por ato kishin të shtuar. Jemi të pajisur 100% me armë, mund të përgjigjemi kujto, pozicionet janë të përgatitura, i kemi pajisur dhe thjesht presim t'i takoj këto. Dhe pastaj, ne do t'i ndjekim ata dhe çdo njësi tjetër, prandaj fitoria do t'jetë jona. Për diri sa Ukrajinasit përgatiten, një kolonë ruse rrëdhë 60 km është duke u përgatitur për ta sulmuar krye qytetin.